Selam aleikum, hoq. Thot ka qen lidhur me një person. Thot dua ta harroj, por nuk po e harroj dot. A është kjo një shenjë nga Allahu se do të na bashkoj përsëri? Turit Zoti, hoq. Amin. Allahu ju rujt edhe ju. Lidhjet jashtëmartesore janë të ndaluara në Islam. Ajo që unë të këshilloj të bosh është që ta lusësh të madhin Zot. Që nëse është e hajrit, t'ju bashkoj në halal, e nëse nuk është e hajrit, të ta mundësoj të harosh sa më shpejt. Nuk është e thonë që nëse nuk e harron, pra për momentin e kujton, nuk do të thotë se kjo është një shenjë se do të bashkohesh për sëri, jo as pak. Por ajo që të këshilloj të bësh, është që ta lusësh pra Zotin e gjithësisë që nëse është e hajrit, t'ju bashkoj në halal, e nëse nuk është e hajrit, t'ju amundësoj që ta harrosh sa më shpejt. Ndërgjërat që të ndihmojnë ta harrosh sa më shpejt, është që ta angazhohesh më shumë me veten tënde. Për shembull, nëse je në shkollë, përpiqesh të mësosh më shumë. Të përpiqesh që kohën që ke bosh, ta mbushësh me lexim, ta mbushësh me gjëra të cilat të bëjnë ty dobi. Dhe me lejen e të madhit Zot, ke për të harruar. Normal, para gjithë tyre, mos harro, ti jesh korrekt me namazin, falësh sa më shumë namaz, dhe ta përmendësh të madhin Zot shumë, dhe shumë lutje.